Tokën e kanë kultivuar, por të mbjellat nuk garantojnë prodhim për shkak të mungesës së vaditjes. Kjo është problematika me të cilën përballen prej vitesh fermerët e fshatit Gore në Kurbin, një nga zonat me rendiment mjaft të lartë në sektorin e bujqësisë. Sistemi i vaditjes në këtë zonë ekziston, por ka dalë jashtë funksioni. Në këto kushte, fermerët kërkojnë zgjidhje, pasi të mbjellat po thahen për ujë dhe nuk japin rendiment. Këto janë problem ta 70 vjetë që është në kohën e nëmër hoqë që janë bënë kanali vadis këto. Këto nuk ka vënë kush dorë ma, qërë atëhere. Ka ta 2 vjetë që jam interesohon për këtë kanal, ke bordi kullimit lirës, edhe i kam thënë, ona bjeni ujo, dërzonja bashkisë. Këta asë nuk ja dërzojnë bashkisë, asë nuk bjeni ujë. Vjetë e kanë pru një skavatore, kanë pastruojnë 1-2-3 vene, edhe ka arë vjetë gjys uju, po për me vaditë s'ka ardhë ujë. Problemi vaditë, thash për zotën, për shumë kohë, ka mbi 32 vjetë. Pra kjo kanal nuk është triparua, vjen e pastrohet pak me i varengës, edhe i ka i lëshohet ujtë, nuk vjen ujë, si të vinë regullisht deri 1 metr ujë, po vjetë 50 cm, 30 cm ujë. Kush vaditë me 30 cm, 50 cm ujë? Mungesa e ujit për vaditjen e tokave bujqësore është një problem i vjetër në fshatrat e Kurbinit, duke detyruar shumë fermerë që të heqin dorë nga sektori i bujqësisë, pasi toka nuk jep rendiment.